Adela başındaydı. Başındaydı. Yuve yeni personi cili var asuva se bashku me shtetasin Astrid Thatcher. Çfar lidhje keni me ta? Unë thjesht kam një muaj gjysë lidhje me atë, nuk kam asgjë me Astridin. Thjesht nuk e njohësha për shkakun se çfarë hobi ishte ky, çfarë bënte, dhe si intereson, kupton? Kaj, kështu që njerëzit nuk kam pse të folin keq për mu, na për revista, na për Facebook, na për gjëra, sepse unë si kam as si hak as hile, kupton? S'kam lidhje fare. Unë nuk e njohësha atë se çfarë bënte ky ose ndaj gjë. Ju pas kishtë djeni për aktivitetet kriminal të ati? Ja, thjesht që më mërë të në telefon, me privat me gjëra këshu, që t'il që apisha kafë, kjo po, por me djeni në atit nuk kam shumë farë. Policia thotë se juve kini mbështetur në disa rastat të? Ja, s'pak. Po në momentin arrestimit? Aty nuk isha si që të bëja, se unësa po ullan kafë dhe nuk i dhja si që bënd të kërë, pas taj e kam shpegua policisë aty kur arrestuar. Gjatë deklarimeve tuaja keni thënë se ju prisin gjunat fejese nga ai apo jo? Jo. Ne thjesht që kena pas edhe më ka thënë që me të shkojmë gjërat më shumë kupton për diçka më të shumë ti. Po kjo që ndodhi tash nuk e di me kalimin e kohës. Kishit djeni për jetën e ti të mëparshme? Ja. E dini që ai që kemi arrestuar në Itali 7 vite për vjedhje? Ja. Faleminderit.